25 njerëz në botë, por është I vetmi lindur pa kofsh që ka filluar të ecë. Nathan ka lindur pa kofsh, por ai ka qenë I vendosur të mos e lejojë gjendjen e tij të përcaktojë fatin e jetës. Pavarësisht gjendjes së tij, 34 vjeçari ka thyer çdo parashikim, duke u bërë I pari mes 25 personave me këtë problem, I cili ka arritur që të ecë. Nathan nga Santa Fe, New Mexico, vuan nga defekti PFFD. Por pavarësisht aftësisë së kufizuar, 34 vjeçari është në një marrëdhënie të lumtur me të dashurën e tij, Chelsea Stewart, 19 vjeçe, e cila është më e gjatë se ai. Ky rast është për kurajo dhe për të thënë, asnjëherë mos u dorëzo.